Anëtari kryesisë së PD-s Roland Beko në një intervistë për ABC News, tha se bllokimi i foltorës në parlament nga Berisha teksa djali i tij ishte në SPAK për çështjen e gërdecit, nuk ishte rastësi. Ai deklaroi se thirrja nga SPAK për shkëlqen Berishën ishte planifikuar disa ditë më parë. Shkëlqen Berishës ka qenë njoftuar ditë më parë se sa dilte vetë skandali. Çështja e gërdecit natyrisht është një dosje që ka ngelur në tavolinat në sirtaret e drejtësisë shqiptare. Dhe është një çështje që me drejtsinë e re gjithë kanë shpresë që e vërteta të shkojë në vend. Sipas Bekos, koha e tregoi që Berisha e donte PD-n si një strehimore për të mbrojtur interesat personale pas shpalljes në Ngrata. Themi zoti Berisha në kryet PD-s i shërbente pikërisht interesit i tij personal, i shpallur në Ngrata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës me akuzën për korrupsion të qenësishëm. Dhe ne menduam që, jo menduam, po koha e vërtetoi që zoti Berisha e donte Partinë Demokratike ta kishte si një strehimore për t'i bërë ballë gjithë sulmeve që mund t'i vënë, qoftë nga drejtësia shqiptare e re, domethënë qoftë dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai e di shumë mirë që perspektivën e ardhjes në pushtet e ka të mbyllur. Kam përshtypjen që hallet e tij duhet të jenë shumë të mëdha. Beko tha gjithashtu se pas shpalljes në Ngrata, sondazhet flasin në disfavor të Berishës. Ndaj a i nda në optikën e ti për fatin e ish kryeministrit. Berisha nuk e shpëton mazgjë. Berisha, për Amerikanën dhe për shumicën e opinionit shqiptar, si që keni parë në sondaje, 72-80% e opinionit shqiptar është kundër Sali Berishës. Është si ajo makineri e vjetër e cila ka zënë rrugën, ka ngelur atje, një makineri e rëndë, si punon në motori, ka zënë rrugën dhe po pengon e cje për para tjerve. Do meret me një mjetë, me një skrap dhe do hidhet aty ku e ka vendin. Beko i quan retorik boshe deklaratat e Berishës për mosbindjet civile e protesta pasi ai nuk ka mbështetje.